kthyer lajm në misionin në Shënjestër. Hoxha, kanë kaluar gati 8 muaj nga ekzekutimi mbikalimit tek mbikalim fushkrujës, ku duket se Shënjestra kryesore ishte Brilant Martinaj. Rezulton i dyshuar një pronës policie i cili si pas të dhënave paraprake a i ka ndihmuar autorët, i ka strehuar natën për para ngjarjes dhe dyshuar gjithashtu t'i ketë larguar pasi ata kryen ekzekutimin e trefisht. Si e shikon këtë marrëdhënien mes punonësve të policisë pra segmenteve të caktuara me grupet kriminale? Ngjarja e 17 korrikut të vitit kaluar, pra 2022-shit, një ngjarje shumë e rëndë. Pra identifikohet edhe si masakra e fushkrujës, sepse është një ngjarje me 3 vrarë, është një ngjarje që ka ndodhur në një kryqëzim ku po thuaj gjithë Shqipëria e Veriut, Shqipëria Veri Lindore, Shqipëria Veri Perëndimore, kryqëzohet, vjen tek ajo ajo si hink. Dhe mënyra se si ata e kanë realizuar, momenti kur ata e kanë realizuar, mënyra se si ata kanë mbajt krahun hapur, pra kanë lënë, kanë bllokuar njërin krah të trafikut dhe kanë lejuar në krahun tjetër për të qenë të sigurt që çfarëdo që të ndodhte, ata të kishin shtegun e lirë për të larguar nga vendin ngjarjes. Pra nga të dhënat që kam marrë në atë kohë në vendin e ngjarjes, më rezulton që aty ka qenë një skuadër, është një skuadër e cila del edhe te ngjarja e 5 ditëve më brapa, pra te atentati 22 korrikut në Milot, pra ku objektivi ishte Ylli Ibrahimi, dhe duket që njëta shënjese ka vazhduar për ata. Dhe njëta teknikë është përdorur edhe në Milot, pra është mbajtur, pra ata kanë nxjerrë një dyshe si patrull policie e cila ka devijuar trafikun. Dhe në të devijosh trafikun në kryqëzimin e fushkrujës, ku vjen gjithë veriu për plaset aty, dhe të devijosh trafikun në Milot, një vend shumë i vogël, pra është nuk e quan dot asnjë fshat, po asnjë qytet. Miloti është një gjendë ndërmjetëve dhe ka vetëm një hyrje dalje nga qyteti. Dhe ata e kanë mbajtur jo për 10 minuta, por e kanë mbajtur më shumë se gjysmëore. Pra, që të bësh një gjë të tillë pa të hyrë gjëmb në këmbë, do të thotë që minimalisht ata kanë patur informacion të saktë për lëvizjet e policisë, për orarin e policisë, po heq pjesën që kanë përdorur uniforma policie, kanë përdorur mjetet policisë. Kur them mjetet policisë, kanë përdorur mjete me fenelina. Pra po thoni që ka patur një bashkëpunim, jo vetëm me një oficer policie, po thoni me disa të tillë. Ata kanë patur mjete me fenelina policie, kanë përdorur kundër tabelën që e përdor policia, pra ka qenë të pajisur dhe duket dhe kanë vepruar si një skuadër policore. Dhe që ta organizosh një gjë të tillë nuk është e lehtë, sidomos në vende të tilla, sepse lë gjurm. Dhe për më tepër, kur objektivat e tyre nuk kanë qenë njerëz të zakonshëm. Pra, dakor, Diklen Vata dhe Besmir Hoxha mund të jenë objektiva të arritshëm, po Brilant Martinaj nuk është objektiv kaq lehtë i arritshëm. Ylli Ibrahimi nuk është objektiv kaq lehtë i arritshëm. Dhe kjo duket që ta kanë investuar, pra, hyn tek ato atentate që kanë një kosto të madhe. Çfarë do të thotë kosto e madhe? Kosto e madhe të organizimit të atentatit, të marrësh informacionit, të krimit të bazave, të hyrjes, të daljes, pra ata kanë menduar kur do hym në skenë e krimit dhe si do dalin nga skena e krimit. Dhe në rastin konkret, duhet ndihma e punësit policisë. Dhe në rastin konkret, unë nuk besoj që aty ka mjaftuar një punonjës i vetëm. Dhe në rastin megjithëse kjo është një çështje thashë që do ta nxjerrë hetimin dhe shumë interesante, po të kemi parasysh që kemi të bëjmë me Evis Martinaj dhe me njerëzit e tij dhe me kundërshtarët e Evis Martinajt. Dhe në çështje të tjera të mëparshme, të dy palëve u janë gjetur kontaktet që kanë patur polici, po. Dhe u janë dënuar, po. Dhe u janë dënuar, po. Dhe u janë dënuar njerëzit dhe ata kanë pasur kontakte ndër drejtorin e policisë Tiranë. Imagjino tani në një rajon policor siç është Fushkruaja apo zona e Kurbinit. Megjithatë, ajo që do të them edhe tek rasti, sepse janë ngjarje të lidhura, prandaj mundohem që të lidh edhe me ngjarjen tjetër, se më rezulton që e njëta dorësht dhe tek e para dhe tek e dyta dhe ka ndodhur shumë shpejt dhe ka ndodhur në një moment kur zakonisht kur ndodhin ngjarje rënd, policia është prezente në zonë dhe është e vështirë që brenda një harku kohor, pra atentati i dytë ka ndodhur pa u bërë të shtatat. E të parit, po pa patur nuk them një punonjës i thjesht, më duket që është ka qenë më tepër se kaq informacioni që kanë pasur. Në fakt, Hoxha, identitetin e punonjës së policisë dyshuar. Që të mos hymte pjesa, sepse ajo çfarë realisht na shqetëson është inkriminimi i policisë së shtetit, realisht në rastin konkret dhe inkriminimi i policisë përfshira një punonjësi apo disa punonjësve të policisë në gjare tilla, në një farë mënyrë mund të paralajmërojnë, themi kështu, dështimin e hetimeve, apo jo? Shiko, akuza kryesore që ka patur Ervis Martinaj ka qenë se ishte njeriu që ke korruptuar policinë e shtetit. Dhe që të afrosh atij apo njerëzve të tij sigurisht duhet korruptoja brenda të korruptuarve.
sigurisht dhe kundështari ka ndjekur të njëjtën taktikë se s'mund t'i afrojë dot. Dhe kjo gjë ka ndikuar që, ose ata i ka detyruar kundështarët që të gjejnë të çara dhe të veprojnë aty se ndryshe nuk i afroheshin dot. Por, ajo që unë do të them, se pa u marrë me personazhin konkret, se më mendoj që kjo është pjesë e etimit dhe etimi do provoj deri ku ka qenë implikimi, por në të treja ngjarjet, pra data 17, data 22 korrik dhe data 9 gusht, kur është rasti Vis Martinajt, ne kemi implikim të strukturave policore. Gjë që dëshmon që ata kanë patur akses brenda radhave policisë. Dhe për këtë arsye kanë vepruar pa lënë gjurmë. Shiko, te ngjarje, nuk them që s'ka lënë gjurmë, nuk ka ngjarje që s'lihet gjurmë. Gjithë problemi është se ku e kërkon gjurmën. Pra, ti po e kërkon gjurmën drejtimin e dur, po e kërkon dhe kush e kërkon gjurmën. Dhe po e kërkon në krahun e kundërt. S'shtoj edhe një fjalë te kjo pjesë. Tek rasti i Iklis Mampreçit, sepse e kam ndjekur mbrapa, pra Yli Ibrahimit. Baba i Iklis Mampreçit, që është dëmansor tek ajo ngjarje, pra një i pafajshëm nga historia, se ai u vra, nuk u vra Yli Ibrahimi. Pra, babai i tij ka qenë punonjës policie për një kohë të gjatë për gati, mos gaboj, më shumë se 20 vjet. Dhe duke qenë punonjës policie, ai kishte njohje brenda radhave policisë. Dhe kur ka parë që nuk është reaguar, ma i ka parë që në fillim autorët, se ka ty ka qenë Miloti i vogël, pa i ka kuptuar vërtet se është policia në aksion, dhe policia është duke bërë një veprim ndaj një personi të inkriminuar, po si ka shkuar kur mendja që personat që ishin të maskuar si punojës policie në një operacion, ishin pikërisht vrasit që do t'i merrnin jetën e të birit. Dhe në këto kushte ishte detyruar që të futet vetë personalisht për të hetuar. Dhe dini çfarë ka ndodhur mbrapa? Në momentin që ai ka filluar të hetojë, madje ka gjetur e kujt është makina që ai ka parë, makina autorëve, ka rezultuar që punojësit e policisë që e kanë ndihmuar atë privatisht, janë vënë në hetim nga policia gjyqësore, janë vënë në përgjim, madje edhe ky vetë është në përgjim. Pra babai i viktimës, si punonjës policie, është dosje tërhequr nga spaku dhe këtu është dakord sepse është vënë në përgjim. Një tjetër shënjestër të gjithë dinamikën e autorit. Jo, çfarë do të them te ky histori? Pra, dhe babai i viktimës pikërisht e kjo gjë dyshonte. Privatisht për të shkuar tek autor. Dyshonte që aty ka patur lidhje nga brenda radhave policisë, është përdorur, janë përdorur mjetet e policisë, përdorin informacionet e policisë dhe në momentin që ai ka filluar të hetojë dhe ka rënë në gjurmën e autorëve, ka dalë pikërisht që ishte vetë ai vënë në përgjim dhe kolegët që ishin kolegët e tij që ishin në detyrë dhe kishin ndihmuar një koleg të tyre në hall, sepse ishte në hall i vrar djali, e donën ish kolegët e tij që ishin në detyrë janë vënë në hetim. Pra, duke patur parasysh gjithë skenar të ngjarjeve, të këtyre ngjarjeve që kanë ndodhur brenda një harku të shkurtër kohor, detyrimisht të shkon mendja që autorët e këtyre ngjarjeve patjetër dhe pa diskutim, nuk kanë operuar pa patur kontakte brenda strukturës së policisë. Nuk është hera e parë, nuk është as hera e fundit, unë besoj që kjo gjë krimi organizuar e ka mundësinë ta bëj. Ne jemi këtu për ta denoncuar, pastaj pjesa e strukturës policore dhe kështu po bëjmë pikërisht të mbrëmje. Bajrami, se do kthehem prapë tek Hoxha, se është ngjarje në fakt shumë interesante dhe shqetësuese sigurisht. Si e shikoni ju historinë e inkriminimit policisë së shtetit, lidhjen e eksponentëve të caktuar me organizatat kriminale dhe sipas jush fakti që ka punonjës policie të përfshirë në ngjarje kriminale? A mund ta dëmtojë hetimin deri në atë pikë sa të mos ketë mundësi për të zbardhur të nesërmen? Që të na pa u larguar nga ngjarja, patjetër përposa